të lopit, e katuneve ti kanë lyp azil politik në Prishtinë. Se si ka pranun rejthi aty, ka, se kanë bo talje, do me thonë me njerës të mesim, kanë thë që, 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 që se ka vu fare në pikpytje, në dilemë, me torë një analfabet, një lopar, që i ka kashagit lop në pazaret e Mitrovicës, si Agim Batire, një njeri që s'ka pos firme, kanë pos djemë të ti, kam mledhë poqurka, as këpurdha jo, sa i s'ka di që anë këpurdha, ka onë që poqurka qëtu, e u shku në tre... Një ka është vetëm gjuhë tjetër, po? Po mirë dhe poqurë ki thujnë sërbesht këpurdh shqip. E u shku Bexhet Paculli me Berat Buzhollin e kanë ponë panajer të shqit këpurdha e ka thua adi që ko ba nuk kryetar. Dhe me thonë, ky popull që ka hongër forën që në zinë Mitrovicën me bërthoma të kumlav, e bjen Shakiren me atë mini fustonin e manë koncert, e hop uren si ura shaj, më zamaket që në qovë se nuk e votojnë për parimromen. Ky është testim... Pa e krason Agim Batinin me Arben Vitin? Ky bili për menager Arben Vitia është halo ma i dobë, se me apasloj ferm të lobëve Agim Batirit, të pakten e kish menagju. Ky njeri nuk din me menagju Prishtinën. Arben Vitia, haber, nuk ka me menagju Prishtinën. Edhe dhe gjoni, po folëm njërë hipotetike, po e zonë se fiton për parim Roma. Kena mullë qëtu bashk, kena mullë bashk, edhe kena me thirë dhe për parim Roma. Nuk besoj 98% që për parim Roma ka me qenë rob i lidhjes demokratike të Kosovë.